Luani dhe Miu. Një herë një kohë, në një xhungël jetonte një luan i cili udhëhiqte pyllin. Një ditë, pasi kishte ngrënë ushqimin e tij, luani ra të flinte në një pemë. Një mi i vogël e pa atë dhe mendoi se do ishte qejf të luante me të. Ai nisi të vraponte rreth e rrotull luanit të fjetë. Ai rëshiste sa mundi nga lart poshtë bishtit të luanit. Luani u zhua i zemruar dhe u lëriti fort. Dhe në çast ai e kapi Miu me thonjt e tij të mëdhenj. Miu nuk lëviste dot. Luani hapi gojën e tij të stërmadhe për ta kollofitur. Miu u tmerrua. O zoti mbret, të lutem, mos më ha, më fal kësaj here. Dhe ndoshta një dit, unë mund të të ndihmoj ty, të lutem. Luani u habit nga ideja se si një mi mund të ishte në gjendje ta shpëtonte atë, po gjithsesi, e la atë të ikte. Faleminderit, zoti mbret, nuk do ta harroj mirësinë tënde. Je me fat, Miush, se unë sa po kisha ngrënë. Tani, bën mirë t'ikësh, dhe tjetër, mos u ngatro me mua, ose do jesh ushqimi im. Pak ditë më vonë, Luani kishte dalë të shëtiste në xhungël. Gjuetarët ishin fshehur pas pemëve duke pritur që të kalonte Luani. Ata kishin ngritur një kurth për ta kapur atë. Dhe ja kura, gjuetarët ngrinin litarat e rrjetës ku kishte rënë ai. Duke u përpjekur të lirohej, Luani filloi të ulëriste. Ndërkohë, gjuetarët fiksuan rrjetën. Ata u kthyen në fshat për të marrë qerrën që të transportonin Luani. Luani vazhdonte të ulëriste fort. Gjithë kafshët përfshi edhe Miun e dëgjuan ulërimin e tij. Zoti mbret është në rrezik, duhet t'ia kthejnë derin. Ai arriti shpejt tek Luani. Mos u shqetëso mbreti im, mos u shqetëso, do të t'liroj. Ai u ngjit tek rrjeta. Dhe përdori dhëmët e tij të mprehtë për të prerë litarin. Në fund, ai arriti ta lironte Luanin nga rrjeta. Luani kuptoi se si një mi i vogël mund të jetë një ndihmë e madhe. Faleminderit, Miush. Nuk do të të shqetësoj më asnjëherë. Jetoj lumtur në pyllin tim. Sa po shpëtove jetën e mbretit, tani ti je princi i pyllit. Faleminderit, mbret. Do shihemi prap. Oh, ku po shko kështo? Nuk dëshiron të luash tani me bishtin tim se shkenca. Miu filloi të kërcente në shpinën e Luanit e të rëshkiste përgjatë bishtit të tij. Pas një far kohe, gjuetarët u kthyen me një qerre të madhe për të marrë Luanin. Luani dhe Miu i pan dhe filluan të vraponin në drejtim të tyre. Luani ia dha një ulërim të madhe, gjuetarët u tmerruan. Dhe ja mbathën me të katra për në fshat. Dhe që atëherë, Luani dhe Miu u bën miq për gjithmonë.